Il programma Givret Underwear Shikues Pondiçni edicion e lajmeve në studio në televizionit Prizrenit. Ju njojmë për fillimin ngjarjet kryesore të ditës sotme. Në 26 vjetorin e epopesë UQK-s u nderuan dëshmorët e komunës së Prizrenit. Inaugurohen punimet për rregullimin e tërësishëm të sheshit Shatërvan. Kërkohet që mësimdhënësve t'ju dhurohen vetëm lule e libra për festën e 7 marsit. Koncepti arkitektonik Green Avenue është kompleksi më i bukur në qytetin e Prizrenit, me arkitektur moderne dhe banesa unike. Kompleksi Green Avenue sjell art të ri të jetesës, ku kompleksi është i dizajnuar dhe projektuar duke respektuar dhe duke u përshtatur me ambientin rrethues. Shitjet kanë filluar. Rene Lual Tahiri, Green Avenue. Me rastin e manifestimit tradicional të 26 vjetorit të epopesë UQK-s të mërkurën, janë organizuar aktivitete nga Komuna e Prizrenit dhe shoqatat e dala nga lufta, duke ndëruar dëshmorët e Komunës së Prizrenit. Me që rast janë bërë homazhe në Landovic dhe janë vendosur buqeta lulësh në shtatorët e heronjeve të kombit. Ndërë të epopesë UQK-s ndërojmë dëshmorët, eliminu të heshtje. Familjarë të dëshmorëve, veteranë dhe invalidë të luftës, qytetarë në zonës dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme ishin të pranishëm të mërkurën në Landovic për të bërë homazhe në nderim të jetës dhe veprës së dëshmorëve me rastin e shënimit të 26 vjetorit të manifestimit tradicional Epopeja Ushtrisë Qendrimtare të Kosovës. Kryetari i komunës Aqir Totaj tha se lavdia i takon të rënëve për liri dhe sakrifice sublime të komandantit të UQK-s Adem Jashari dhe familjes së tij. Gjithë e dim që e kemi fitu lirinë, e kemi ndërtu shtetin mirë, po pa qenë sakrifica e shumë të tjerëve, po sidomos e familjes Jasharaj, nuk do të kishte ndodhur as pavarësia, as nuk do të kishim shliru, as nuk do të kishim institucione. Prandaj për nder të përkujtimit të sakrificës edhe të heroizmit të veçantë që nuk njihet në këto treva deri më tani, ne jemi sot këtu për të përkujtu datat e epopesë UQK-s, natyrisht ku tjetër përveç se në varrezat e dëshmorëve, për të dhënë mesazhin që dim të çmojmë dhe të vlerësojmë sakrificën e njerëzve kur në momentet më të vështira ka pas nevojë më shumëti, edhe duke ju falendëruar sakrificën tyne, kemi arritur të shlirohemi, të ndërtojmë shtetin dhe të krijojmë një jetë më të mirë për të gjithë ata që jetojnë në territorin e komunës së Prizrenit, po edhe të Kosovës, pra jo vetëm për shqiptar, por për të gjithë neve. Kryesuesja e kuvendit të Prizrenit Antigona Bytyçi Berisha tha se epopeja UQK-s me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1999 janë datat e shenjta për kombin tonë. Data të lavdisë, të krenarisë dhe të paharruara për ne. Gjithashtu jemi këtu të kujtojmë edhe rezistencën heroike të familjes Jashari që ndodhi në prekazin historik, po ashtu të nderojmë dhe të kujtojmë edhe gjithë dëshmorët, martirët, heronjtë të cilët nuk kursyen as jetën e tyre që për të realizuar një ëndër e cila u përcoll brez pas brezit për të nesi që është liria. Andaj me këtë rast, me rastin e manifestimit e epopesë UQK-s, në emër të kuvendit komunal shfrytëzoi rastin që gjithë qytetarëve t'u urojë këtë festë dhe lavdi familjes Adem Jasharit, legjendarit Adem Jashari dhe gjithë martirëve dhe dëshmorëve të Kosovës. Sekretari i Degës Organizatës e Veteranëve të Luftës të UQK-s, Isa Berisha, tha se epopeja UQK-s që nisi në Prekaz bëri kthesën historike për lirinë e Kosovës. Ditë e shënuar e them pasi që po në këtë ditë ndodhi edhe kthesa e madhe për shqiptarët, pasi që me këtë ditë u bë edhe kjo ditë u bë edhe lajmtar i lirisë, kështu që datë e veçantë, duke e ditur që po në këtë data u fikua edhe komandanti legjendar me familjen Jasharaj, kështu që neve na mbetet gjithmonë të përkujtojmë, të punojmë për këto që jetësimin dhe amanetin e dëshmorëve dhe familjeve të Jasharit ta çojnë në vend. Kështu që gjithë qytetarëve të Prizrenit dhe Kosovës urime këtu për UQK-s dhe një apel, kështu që kur janë këto data, të dim të festojmë, të dim
të respektojmë, sepse në sajtë këtive datave nësot jemi këtu dhe frimojmë lirëshëm dhe vim lirëshëm të përkujtojmë këta dëshmorë. Ndërkaq, kryetari i qendrës televizjes vetëvendosje Artan Abrashi tha se lufta zhvilluar në kullën e Jashareve është ndër ngjarjet më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare që solli edhe liri në Kosovës. Shënojnë ditët më të lavdishme të historisë sonë kombëtare, ditët të cilët na përkujtojnë sakrificën e madhe që është bë që ne t'i gëzojmë ditët e lirisë. Shfrytëzojmë rastin që gjithë qytetarëve Prizrenit ja urojmë këtë ditë me idenë që të reflektojmë mbi atë se si ishte e kaluara jonë, ka po shkojmë në të ardhmen dhe se t'i mësojmë gjeneratave dhe brezave të ri rëndësinë e sakrificës për këtë ditë. Ndryshe edhe gjatë ditës së nesërme pritet të mbahen aktivitete në Prizren me rastin e shënimit të 26 vjetorit të epopesë ushtrisë qelimtare të Kosovës. Të mërkurën mesdit ka filluar implementimi i projektit për sheshin Shatërvan, një nga projektet më të mëdhaja të qeverisë totaj. Kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, ka inauguruar të mërkurën punimet për projektin e rregullimit të sheshit Shatërvan. Ai tha se me këtë projekt Shatërvanit do t'i rikthejmë sharmin e dikurshëm dhe do të ndikojë në vëmendjen edhe më të madhe të turistëve. Ky projekt, tha ai, dëshmon për kushtimin ton për qytetin me një intensitet edhe më të lartë. Prizreni dallohet pikërisht për këtë shesh, për Shatërvanin, i cili përveç tirash mbrohet edhe me listë veçantë. Edhe ky ka qenë sinimi i një që këthi sheshit t'ja kthejmë atë sharmin, t'ja kthejmë vëmendjen nga, jo vetëm nga turistet kosovarë, po edhe atë jashtëm, edhe ma në fund ma shumë peripetisht që kemi pas, sot përfillojmë punën, bëhet fjallë për një projekt, do shta matë madhin, apo ndër matë mlajt të mandatit tonë, është bo një dizajnimi këthi sheshi, sigur se edhe rrugës shoha i pëspahiu, po përveç dizajnit mijën, kemi edhe materiale shumë kvalitative, edhe tashmë puna e dorës e cila veç është tregu që bëbohat shumë mirë në përtrotuare, edhe jam shumë i sigurt që ku të përfundon ky projekt, do të jetë një kryevepër e punëtorëve cilët e kanë bo, po edhe komunës Prizrenit, edhe qytetarët e komunës tonë, po edhe ata që vinë me vizitu nga jashtë Prizrenin, do të kenë çka më po dhe do të kenë momentet kançme në sheshin e Shatërvanit. Me këtë projekt, na po japim mesajin se përkushtimi ynë për qytetin do të vazhdojnë me intensitet akoma më të madh. Drejtori i shërbimeve publike që Lamaj tha se kemi të bëjmë një mega projekt në zonën e parë historike të Prizrenit, ku do të bëhet rregullimi i tërësishëm i infrastrukturës nëntokësore me kablo elektrike atyre të operatorëve kablovik, ujësielles, kanalizim dhe ridizajnimi plot i sheshit. Ju e dini që rruga Shuaib Sfaju, një infrastrukturë e cila veç ka fillu, i paraprin një mega projekti si që është sheshi Shatërvanit, ku do të zhvillohet komplet një infrastrukturë në toksore, sa i përket kablove elektrike, kablovik vendryshëm të cilët operojnë në komunën e Prizrenit, ujqësjelës, kanalizime, e gjitha e infrastrukturë, edhe do të bëhet ridizajnimi komplet i sheshit Shatërvanit. Një projekt i cili është punu gjatë vitit 2023, një projekt i cili ka kalu disa diskutime publike si me qytetarë, me shoqëri civile, po edhe me ekspert të fushave profesionale, shtu që ne mendojmë se gjatë vitit 2024 te përfundohet një pjesë e dukshme e sheshit të Shatërvanit. Po ky projekt nuk nënkupton vetëm sheshin e Shatërvanit, po zonën e parë historike, ku do të ndërhyet edhe në shumë rrugë tjera me këtë projekt, i cili ne mendojmë që ky projekt do të na merë kohë dikun 2-3 vite, që është ka gjak projekti kushtueshëm. Ai më të tha se do të zhvillohen punimet e kujdesme që të mos ju pengohet lëvizja lirë qytetarëve dhe vizitorëve, por edhe mos të dëmtohen bizneset. Ne kemi mendu që kjo duhet punohet hap pas hapi. Fillohet, si themi, segment për segment, që të mos të i pengojmë edhe bizneset, po edhe vizitorët e ndryshëm që vinë në Kosovë, kryesisht turizmin tani gjatë kësaj kohë të verës, edhe bashkëdhetarë që do të na vinë. A do të ketë pak penges do të ketë se duhet më rregullu një infrastrukturë dhe kjo pjesa kryesore është infrastruktura në toksore e cila dhash zoti që mos na komplikoj situatën se kem një infrastrukturë e cila nuk është ndërhyrë asnjëherë në to e nuk e dim absolutisht se çka mund të na ndodhë. Po gjithsesi operatori është shumë i përgatitur dikun me 4 ekipe të cilët tankohen do të jenë në Shatërvan. Edhe do të mundohemi që mos t'i pengojmë lëvizjen e lirë qytetarët, asesi edhe bizneset dhe turizmin e cili do t'a frekventoj këtë verë qytetin tonë.
Kostoja këtij projekti ndër më të mëdhenjtë të qeverisë Totaj ka vlerën e 3 milion eurove dhe dinamika e punimeve pritet të realizohet brenda një afati rreth 3 vjeçar. E ndërkaq, sot është mbajtur edhe seanca e rregullt e Kuvendit të Prizrenit, e cila është përshkruar sërish me debate mes pozitës dhe opozitës. Edhe pse neve në disa seanca e patëm ngritur si temë për ndjekjen, shantazhin, presion dhe mos të themi edhe internimet e shumë punonjësve apo zyrtarëve komunal në shumë dikastere, e cila kjo u konfirmu edhe nga ish partneri juaj i koalicionit, pyetja për kryetarin është a ekziston ende urdhrat nga kryetari për drejtorat që të kenë presione sistematike ndaj atyre që mendojnë ndryshe në dikasteret komunale, apo vazhdohet të mbetet në fuqi ky urdhër. Tema e dytë është nuk u përmend raporti i performanca, komuna e Prizrenit nuk përfiton nga granti i performancës. Në vitin 2021, kryetar jetë deklaru kështu për citoj, jam të pa aftë, nuk janë kompetent për të shtyrë projekte para, nuk kanë kuadro dhe mbi gjitha nuk kanë dëshirë, vullnet politik dhe asë guxim të qeverisin me Prizrenin. Ta shtrohet pyetja, kundër pyetja, kryetar, të kanë quajtur menageri performancës, apo na dëshmon se sa i pa aftë jeni në performancë dhe dëshirë, s'keni dëshirë, pra në ato të cilat vet ju i keni thonë. Sinqerisht, unë e kuptoj se kur punohet, edhe krijohen pengesa qoftë në rrugë, qoftë në sheshe, qoftë në... Mirë, por kjo katrahur, që është të ditë në qytetin e Prizrenit, sinqerisht është e papranueshme. Aq më tepër, kur po shihet se bëhen investime, e kam pas përmendur, e kam shkruar një postim në Facebook, po më duket qartë pite marokulisë lloj dënan has. Nuk po mund me kuptu që të trotuarë që po më duket shumë matë mira kanë qenë sa po vendosën tani, kur ka kërkesa anë këndë komunës Prizrenit dhe përfshatra konkretisht, e kam një kërkes që disa vite po e përsërisë, për rrugën kryesore në Gjonaj, mu bo me gjitha standartet dhe me trotuarë aty ku ka mundësi. Ka mundësi në segmentin janë 90% të rrugës, sepse tani që po flasë, qarkullojnë mbi 1100 nxans si në asnjë shkollë në region në Gjonaj dhe i ekspozohen për ditë rrezikut. Leni investimet që janë të panevojshme e bani aty ku janë të nevojshme. Në rast se ne si kuvend kemi këtë autoritet që kryetari së bashku me të gjithë këshilltarët e vet ekzekutiv që në të ardhmen që të bëhen pak analiza më të thella dhe mësë të bonë me të vërtit investimet të kota. Edhe kisha dohë që pa mërështi shtyre investimet që e milion që dhe mire që popunohet, po a ka mundësi që të bëtë një standartizim i projekteve të rëndësishme dhe në qëse kemi mandat që spokën në rrugën unazore të qytetit të miret një vendim për 10-15 vite që shdo qeverise që të vjenë që mësë i heka ato kocka, prap të vëndryshime, shtu që kjo përkoshton edhe bizneset, edhe bugjetit të komunës e prezent kisha doshët e miret një vendim që svako për disa vite të miret një vendim në këtë kuvend që mështë komunësi i gjdo pushtet që të vjerë më të vërtet të arnoj qilvirë e mshilvirë se e plaka që ka thëmë Bajram Recepi. Drejtor, prap asfalti në rrugën në Ashesit është prej. Kam thirë drejtor në inspektoriatit. 4 herë është të prej sa jeni ju në pushtet. Për 4 vjetë dhe vëja 2 herë është prej. Për ju për 4 herë është për 3 vite, 2 vite gjithë sa jeni. Edhe kur farmasa nuk jeni të marë për me ndërprej. Ka rrugë zidhe kjo. Ka njerë që e kanë shpu asfaltin edhe nuk e kanë prej. Ata që janë të ndërgjeshëm. Ata që janë pa ndërgjeshëm e kanë prej asfaltin qëtunën. Ditë, vikendi kër është. Edhe nuk e di që farë punë ka bua e njerë. Vi që ka prej edhe nuk s'ka dalje. Zia i konë cëllë i drejtori në konë aty. Edhe ty drejtor të urbanizmit ta konë kjo. Evi, s'ta kishë me dhije. Më zgaboni me dhonë leje tila, ose këtheni në gjendën e më pashme që ka qenë. Kene parasysh, bugjeti kryohet në fund vitit. I njajti bugjet votohet. Edhe gjatë vitit e kemi për obligim me ekzekutu bugjetin. Të më thonë, nuk ka mundësi mrena vitit kalendarik më fut dishka në bugjet, në qopë se para prakisht nuk ka hi në bugjet, propozimet jo në regull, me për kene parasysh kufizimet që i ka qeverisë e lokale, edhe nuk mund t'i futë ato. Nënën tjetër,
Asnjë kërkesë nuk është e tepërt, asnjë kërkesë nuk është e paarsyeshme, sepse kërkesat vijnë si rezultati i nevojave qytetarëve. Mirë, por na këtë e dim që nevojat janë shumë fish më të mëdha se mundësitë. Këtë çka mund të bëjmë na është prioritetet me caktu në mënyrë sa më korrekte. Unë konsideroj që prioritetet caktohen në bashkëpunim me qytetarët sepse kemi ndëzime buxhetore edhe se rezultati aty në ndëzimeve caktohet buxheti i cili pastaj votohet. Kështë nuk është perfekte, po konsideroj që kemi bo relativisht mirat. Tash, ndërpremja rrugëve për shkak të punëve. Normal që kur punohet edhe bohen ka pak pengesa. Kur ka probleme në kanalizime, kur ka shpërthim në dypave, duhet me regullu dhe qysh. Nuk halas kemi mri në teknologji e cilë për ndalsis 7500 metra e regullon koposht në tokë kretë edhe mësë më prej, kur gjë mësë bo asë një pluon, asë një sen. Metodat që i përdorim na jënë duhet me grëpu, me qelë, me regullu edhe me mbyllë apet. A ka mundësi më kry ma shpet edhe ma mirë, besoj që i po. Po ka 2 herë, ka 3 herë, më vërstësh për nevojave. Dhe premi asfaltit nuk është e preferushme, mi po është e domosdoshme. Aktivist për përmirësimin e sistemit të edukimit në Kosovë kam bërë thirje që të ndalohet dhënja e dhuratave të shtrejta për mësimdhënësit me rastin e festës së 7 marsit. Disa komuna kanë marrë vendime për ndalimin e dhurimit të dhuratave për posë luleve dhe librave, por jo edhe komuna e Prizrenit. Valmira Morina, aktiviste në përmirësimin e sistemit e edukimit në Kosovë, thotë se duke parë trendin e mënyrës se si trajtohet festa 7 marsit në mesin e prindërve në zënës vetan vite me radhë, kemi hasur në një dukuri jo shumë të pëlqyrë. Vitet e fundit, si pas lumtime, e kemi parë që tradita ka ndryshuar te për shumë dhe në mënyrë jo të mirë, sepse tashmë në zënësit e prindërit në duart e tyre në vend të luleve kanë dhuratat nga më të ndryshmet e më të shtrejtat. Bijuteri, parfume, dhuratat e shtrejta deri te ari. Andaj pranimi i këtyre dhuratave nga mësimdhënësit ka bërë që të thellohet ndjenja pabarazisë tek nxënësit. Për këtë çështje ju është bërë thirrje drejtorive të arsimit dhe kryetarëve të komunave të dalin me një vendim ku ndalohet çfarëdo lloj dhurate tjetër pos lules e librit që t'ju dërgohet mësimdhënësve për 7 mars. Po është vërtet prej hulumtimeve që i kanë bërë tashmë që 4-5 vite, jam të e pa që kanë ndryshuar trendi i dhuratave sa i përket festës të 7 marsit. Prej pjesës kur ne ishim nxënës dhe dhuronin vetëm një lule, tash kemi mbërri në pjesën ku po dhurohet një set i dukatit, ku po dhurohet një set i tenxhereve për kuzhinë, ku po dhurohen dhurata tepër të shtrajta, firmat që janë parfymet, që janë bijuteri të ndryshme, e që kjo po i kushton kogjë shumë xhepit të prindërve. Shumica e prindërve tashmë në Viber veç janë duke u ristrukturuar formatin edhe tyçit fare në aspektin që me bletë si cila dhuratën ma të shtrajt, ma ndevim si mëdhënset me zveti, ko gjë shumë pështyrë në pëthën këshërmu që kam kanë ble, juve prindrit e ju si kanë ble kur gjo. E është një lëj zingjiri që po i shfaq pa barazit që i kena na në shëqërin ton, e që i shdesht shkolla me indalu. Ajo ka vlerësuar lartë vendimet e drejtorive të arsimit në disa komunat e vendit, ku është ndaluar çfarëdo lloj dhurate tjetër pos lules e librit për mësimdhënësit. Po ndjena shumë mirë, sepse mu ka kthy shpresa që nëse vetëm edhe një qytetar fillon me marrë një iniciativë, i bashkohen të gjithë për të mirën e përgjithshme. Unë jam shumë falënderuese të gjithë qytetarëve të Prizrenit, edhe të gjithë qytetarëve të Kosovës që e kanë bërë statusin tam në Facebook. Unë e kam filluar atë mëngjes me një iniciativë ku në emailin tam personale si aktiviste kam kërkuar nga gjitha drejtoritë e Kosovës që më ndalu një format i tillë i dhurimit të dhuratave dhe falenderoj shumë komunën e Prishtinës, komunën e Suarekës, komunën e Stogut, komunën e Gjakovës, Rauvecit, Skënderajit, të cilat ju kanë përgjigj pozitivisht një nisme të tillë, edhe që veç kanë filluar edhe në gjitha shkollat, gjitha drejtorave të shkollave ju ka çu informime që mos me leju me u pranu dhuratat, të cilat dishë kalojnë edhe shumën prej 50 eurove, për shkak se edhe me ligj të Kosovës deri në 50 euro kanë të drejtë të pranojnë dhurata, po më shumë se 50 euro duhet ta lajmërojnë sepse mande llogaritet korrupsion. Por ajo ndjehet të zhgënjur që ky vendim nuk është marrë edhe nga drejtoria komunale e arsimit në Prizren, të cileve ju është bërë një kërkesë ngjashme. Kemi kontaktu dhe me ta, ata kanë një mendësi pak më ndryshe se timën, drejtoresha nuk e sheh si problematike një gjë të tillë, thotë që është dëshirë personale e prindërve, duke përfshirë edhe vetën si prindër edhe cila merr pjesë në iniciativa të tilla dhe kontribon me të gjithë prindërit që të blejnë dhuratat të tilla. Në anën tjetër, drejtoresha arsimit në Prizren Luljeta Veselaj Guta i lidhur me kërkesën për ndalimin e dhënjes së dhuratave me rastin e festës së 7 marsit, tha se ne respektojmë ligjin për dhuratat për shërbyesit publik. Është ligji për dhuratat për shërbyesit publik dhe
sigurisht që unë konsideroj se gjithë mësimdhënësit janë njerëz të arsimuar dhe drejtuesit e shkollave, të cilët do ta respektojnë këtë ligj i cili është i dedikuar për dhuratat për shërbësit publike dhe civil. Nuk mund të nxjerrmi një vendim i cili e ka ligjin, sepse vendimi nuk është më i fuqishëm se sa ligji. Ligji është mbi të gjithë dhe kërkojmë respektu. Ndryshe nesër në vendin ton shënohet 7 marsi e njohur si dita e mësuesit. Qendra e kompetencës 11 marsi të Mërkurën ka shënuar përmes një manifestimi solemn 63 vjetorin e themelimit. Në një manifestim të organizuar në amfiteatrin e Universitetit Ukshin Hoti, Shkolla e Lartë Teknike, tani Qendra e Kompetencës 11 Marsi, ka shënuar 63 vjetorin e themelimit. Drejtori i këtij institucioni, Ajub Bajaxhiu, tha se sot kjo qendër ka një ditë të veçantë të saj, e cila tha i na mundson që të reflektojmë mbi rrugën tonë për arsim profesional cilësor. Le të mos harrojmë se arsimi profesional është shumë më tepër se një kurs. Është një udhëtim që na përshkruan si njerëz dhe që na përgatit për të bërë pjesë e suksesit të ardhshëm në botën e punës. Dita e shkollës sonë është më shumë se një fest. Ajo përfaqëson një angazhim të përbashkët për një arsim të shkëlqyeshëm dhe një shoqëri më të mirë. Koordinatori implementimit të arsimit dual në vendin tonë, Agim Krasniqi, tha se në këtë ditë të veçantë për këtë qendër, ai kishte parë rezultate të suksesshme të nxënësve fal për kushtimit të mësimdhënësve dhe menaxhmentit të qendrës. Unë pata rastin sot të i vizitoj aktivitetet të organizuar dhe planifikuar nga shkolla juaj që vërtet u mahnita në kuptimin pozitiv për arritjet e nxënësve të cilët performuan në mënyrë të jashtëzakonshme për ato çfarë kishin pas gjatë aktiviteteve të tyre mësimore. Dhe më njëherë më krijuan një bindje që gjitha ato rezultate, gjitha ato fjalë që po dalin jashtë institucioneve për një cilësi të ulët të arsimit, faktikisht sot ma demantuan atë në shkollën tuaj, sepse performanca nxënësve tuaj, fëmijëve tuaj të dashur prem, vërtet ishte mahnitse dhe ishte për çdo lavdo. Drejtoresha Agjencisë për Arsim dhe Aftësim Profesional dhe Arsimin e të Rriturve, Fikrie Zymberi, tha se nga 6 qendrat e shkollave profesionale që funksionojnë në Republikën e Kosovës, qendra kompetencës 11 marsi është ndër më të vlerësuarat për punë efikase me nxënës. Gjithë e dini që kemi 6 qendrat kompetencës në menaxhim. Qendra e kompetencës 11 marsi e kemi një ndër qendrat më të mira që vërtit ka reflektuar me rezultate dhe suksesit një pasnishme. Dhe gjitha këto pa dyshim që janë arritur falë bashkëpunimit të gjithë partnerve, bardhësve relevant e posaçërisht, dhe thënë, mundin, vullnetin më të marë e kanë pasë edhe mësimdhënësit, edhe në nxënësit, por dhe menaxhmentit, do të thënë që ka luajtur gjithmonë një rol të rëndësishëm dhe janë arritur gjithmonë në suksesin. Në këtë manifestim nuk ka munguar edhe shfaqja e programit të zgjedhur artistik, ndërsa janë shpërblyer me mirënjohje për sukseset e arritura në aktivitete të ndryshme nxënës të kësaj qendre, por edhe mësimdhënës të dalluar. Me 6 mars, në kuadër të aktiviteteve të marsit, është bërë përurimi i librit të parë të autorës Gynesh Veshall, Melodit e Rezistencës, dedikuar grave rome të cilat kanë kontribuar për kulturën rome. Në ambient të hapur të Kino Lumbardhi, është bërë përurimi i librit të parë të autorës Gynesh Veshall me titull Melodit e Rezistencës. Recensenti i këtij botimi, Fatmir Menekshe, e përgëzoi autorën Veshall për këtë libër të veçantë, i cili sipas tij sugjeron një histori të fuqishme dhe emocionuese të grave rome që luftojnë për të mbajtur dhe për të promovuar trashëgiminë e tyre kulturore dhe për të shfaqur rezistencën e tyre ndaj prirjeve të padëshirueshme shoqërore. Nuk është vetëm një ditë e promovimit të një libri, por një fest për historinë, kulturën dhe trashëgiminë e një populli të veçantë,
Kjo është një fushat për të rikthyer kujtesën dhe për të ndezur zjarin e pasionit për kulturën tonë. Me çdo faqe të këtij libri ne kujtohemi për sakrificën dhe rezistencën e gjeneratave të mëparshme, të cilat janë edhe rrënjët e identitetit tonë. Kjo është një rrugëtim emocionues në përhistorinë tonë, ku historitë e njëkohshme të zemrës dhe të guximit përfaqësohen me pasion dhe intensitet. Kjo është një ftesë për të kaluar kufit e faqeve dhe për të përjetuar mrekullinë e kulturës sonë në mënyrë që të shpërfaqemi si mbajtës dhe përhapës së trashëgimisë sonë kulturore. Po besoj që sot festojmë edhe arritjen e një qëndrimi të madh, por po ashtu fillojmë një udhëtim të ri. Kjo është vetëm një kapitull i filluar në rrugën tonë për të ruajtur, promovuar dhe përparuar kulturën tonë. Libri Melodite e Rezistencës është një kujtesë e fuqishme për ne për të mos harruar premtimin që kemi bërë për të përcjellë kulturën dhe trashëgimin tonë me pasion dhe nder. Aktivistja Linda Simiciu gjithashtu e përgëzoi autorën për botimin e këtij libri të tetë interesant dhe vlersoi lart angazhimet e Gynesh Veshall si aktiviste e dalluar e shoqërisë civile. Pjesën e Gyneshit e njoh, domethënë, qysh ka qenë vajzë 10 vjeçare, edhe kujtojnë aktivitetet shumëta të organizatave të ndryshme që ka marr pjesë. S'mujna me thonë që Gynesh është marr vetëm një aktivitet edhe jo rastësisht sot është këtu. Unë ndina e nderume edhe kisha dosh një duart rokitje, dhe më thëmë për Gyneshin, për faleminderit shumë, jo për pjesën e promovimit që kena me pas tash, për pjesën e kontributit si aktiviste komunës Prizrenit. Se cila grua që e kom intervistu, asë njona nuk më ka thonë nuk më ka lëmë prindi. E vetë autorja, Gynesh Veshall, e përfshirë nga emocionet, tha e se ndjehe jashtëzakonisht e lumtur, që po e bënte realitet ëndrën e saj, për të hedhur dritë në kontributin e grave rome, në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore të tyre. Dikush për atyune nuk ka dasht as emri mi dal në atë libër, edhe une në mënyrat e mija i kom përzgjedh 10 gra, që me të vërtet si pas me edhe si pas kolegëve të mi që kemi diskutu gjatë gjithë kohës, ja kanë lejt më konë pjesë e këti librit. Edhe une nuk po mui me thonë këti libër, adin i pse kjo është me të vërtet si një hulumtim, si prototip, do me thonë si hap i parë për me bëhet dokumentimin e tillë. Po shpresoj që ma vonë kemi me pas hapa tjera edhe kemi me mujtë me dokumentu në impaktin e grave në kulturë ma gjanë. Kret atë originalitetin që ka atë tham kanë të regu, unë e kom dasht me marë dhe me transferu që të liber. Edhe normal që asë njona për atyre nuk më ka thonë qëtë vit e kom lujtë që të qëtë vit, edhe unë e me rujtë originalitetin edhe bukurin e intervistës atyre, i kom vendos të tamam intervistat e atyre që shënë. Ndryshe, libri me titull Melodit e Rezistencës përshkrua një udhëtim të frymzuar nga muzika dhe arti, ku gratë rome përdorin kulturën si një mjet për të përballur sfidat dhe për të reflektuar një udhëtim të ngjashëm me një melodi mistike dhe emocionuese, që në fund shëndrohet në një simfoni të rezistencës dhe lavdisë kulturore. Në 26 vjetorin e epopesë së UQK-s, u nderuan dëshmorët e komunës së Prizrenit. Inaugurohen punimet për rregullimin e tërësishëm të sheshit Shatërvan. Kërkohet që mësimdhënësve t'ju dhurohen vetëm lule e libra për festën e 7 marsit. Ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për sonte, të nderuar shikues, unë ju falenderoj që ishit me ne deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbrëmje.